menjë video të vetme Arbenita na ka treguar se çfarë bën për të qeshur kur fle fero. Modelja na zbuloi se reperi fle duar kryq, e kjo gjë duket se i shkakton gjithmonë të qeshura. Kush fle kështu, ka pyetur ajo ndjekësit e saj për të gjetur të ngjashmin e ferros. Ne nuk e dim a ka të tjerë që flenë si ferro, ndonë se rahatis nuk i dihet, por pamje që i publikoi Arbenita duke qeshur, na bën edhe neve me humor.